Më në fund çështja e pensioneve është bërë çështje dite. Është bërë çështje dite nga nevoja që ka qeveria për të justifikuar që nuk i ka rritur pensionet dot, megjithse shpenzimet për buxhetin vazhdojnë të rritura në partneritete publike private, në koncesione, në të gjitha format e tjera duke përfshirë dhe abuzimin. Dhe së dyti, sepse sot pensionistët po ndjejnë efektet e reformës të dështuar të vitit 2015. Numri total i pensionistëve ka arritur në 30% popullsisë. Është rritur me 100.000 nga viti i shkuar. Dhe skema aktuale që përdor Shqipëria për pensionet, skema pay as you go, nuk ka qenë efektive sepse skema merr parasysh pagesat ndërkohë që ato ndodhin. Pagesat të kontributeve të sigurimeve shoqërore të kujdo që punon mua, të kujdo shqiptari që paguan kontribute dhe me këto paguan pensionet. Por me një skem të tillë, rënja e forcës aktive të punës, ku 40% e forcës aktive të punës sot është larguar, e ka vendosur bazamentin e skemës pensioneve në një pikpyetje shumë të madhe. Së dyti, rritja e çmimeve prej 43% nuk është shoqëruar në 10 vite me rritje pensionesh. Por ka pasur një indeksim minimal që nuk ka qenë as sa norma inflacionit dhe kjo e ka bërë të pamundur për pensionistët që të mbijetojnë. Çfarë ndodhi në 2015? Në 2015 pati një rritje të pensioneve për fshatin 9.100 lek, për qytetin në 16.000 lek në muaj. Ndërkohë që qeveria deklaron që i ka rritur ato mesatarisht në vit prej pothuajse 800 lekësh. Që do të thotë që edhe rritja e çmimeve të ushqimeve nuk është mbuluar vit pas viti. Ndërkohë që nga ana tjetër 22% e pensionistëve sot jetojnë nën minimumin jetik dhe jetojnë vetëm duke mbuluar nevojat bazike. Një në 5 pensionistë nuk i mbulon dot nevojat bazë jetësore. Dhe fuqia blerëse është sa 40% e fuqisë blerëse të vendeve të Bashkimit Evropian. Ky dështim i reformës pensioneve, duke pasur parasysh skemën aktuale, rënjen e fuqisë punëtore, mos rritjen e pensioneve, as dhe indeksimin e tyre me rritjen që ka pasur shporta, kanë vendosur një pikpyetje të madhe. Në qoftë se me të dhënat që ne kishim në vitin 2015, do të kishim paguar pensionet sot, pa e bërë reformën e pensioneve, do të ishin rritur të paktën 30% pensionet. Ndërkohë që reforma e 2015 është thjesht riparoi disa problematika të momentit, po nuk u fokusua në problemet reale që kishte skema e pensioneve. Pensionistët sot janë më të varfër, sepse reformat ishin të pamenduara, se nuk bazon dot një reform mbi propagandën, po nga ana tjetër nuk e bazon dot një reform me efekte të pamendueshme. Dhe dy janë elementet kryesorë që unë dua të përmend. I pari model ekonomik që nuk e shpërndan pasurinë, për cilin kanë folur vit pas viti, e kanë ngritur shqetësim vit pas viti, sepse modeli ekonomik është i tillë që sot pasuria dhe shpërndarja pasurisë shkon tek 5% e popullsisë. Dhe nuk ka rëndësi se sa rritet GDP-ja. Sepse kur kjo nuk shpërndahet tek gjithë qytetarët, kjo është sikur të hash me lugën bosh. Është sikur komshiu im ka dy pula dhe këto dy pula ndahen një familja e parë dhe një familja e dytë, ndërkohë që nuk funksionon kështu. Nuk mundet qeveria me lugën bosh të rritjes të produktit brendshëm bruto që vjen nga ndërtimi, që vjen nga paratë e pista, nga korrupsioni, të gënjej pensionistët, sepse në xhepin e tyre në fund ditës nuk përfundon asgjë. Dhe elementi i dytë është pikërisht demografia. Fakti që 40% e forcës aktive të punës është larguar dhe nuk paguajnë më sigurime. Është taksimi i punës i padrejtë. Është skema mbi të cilën është hartuar e gjithë filozofia për të taksuar punën dhe për taksat në Shqipëri. Përjashtimet fiskale dhe favoret fiskale që ka dhënë qeveria, që prekin vetëm një pakicë, pikërisht atë pakicë ku shkon edhe gjithë rritja ekonomike, gjithë rritja e produktit brendshëm bruto dhe jo këtë shumicën e heshtur
të pensionistëve. Dhe së treti, elementi tretë që duhet kemi parasysh në këtë rast, lidhet sigurisht me faktin e aksioneve të informalitetit, që ne dëgjojmë shpesh tani për retorik. 8 aksione informalitet kanë ndërmarrë qeveria. 8 aksione të cilat të gjitha kanë dështuar me taksat, me biznesin e vogël, me karburantin, dhe nuk ndodhet problemi pensionistëve ke informaliteti, sepse është e vërtet, po, ka informalitet Shqipëria. Ka një ekonomi zez në 30%, po jo në pagesat e sigurimeve shoqërore, sepse si që vete kanë treguar qeveritarët, pagesat e sigurimeve shoqërore janë rritur me 60%, sepse është rritur paga minimale, dhe kjo në mënyrë zinxhir ka rritur pagesat. Po ndërkohë që kjo rritje e kontributeve nuk është shoqëruar me rritjet pensioneve nga një anë, dhe nga ana tjetër, sigurisht favoret fiskale dhe sistemi i taksave ka favorizuar këtë pakicën që marrin gjithmonë më shumë edhe kur duhet marrin pensionistët. Këtë realitet duhet të ndryshojmë neve. Këtë realitetin që është vlerësimi i euros, që rritja e çmimeve, që ndryshimet ekonomike prekin më shumë të varfrit e pensionistët, dhe sigurisht ndikojnë për pozitivisht vetëm për 5% të popullsisë. Vetëm ky mund të jetë një sistem i drejtë pensionesh. Një sistem që ndryshon modelin ekonomik, një sistem që vlerëson punën, që mbështet punën dhe kontributin, e që nuk i gënjen qytetarët thjesht për reklamën e ditës e për propagandën e ditës.